gjithsesi i qofshin fal i madh i Allah. A është i kënaqshëm me mua apo jo? Kjo në fakt është klasa parë e kuptimit besimit islam. Se më qofse i madhi i Zotë është i knaqë me ty, s'ka vlerë asë i gjë. Më qofse i madhi i Zotë është i knaqë me ty, lumë për ty. Kjo është kuptimi. Më qofse ty s'ka prokupu në jërë që i madhi i Zotë me jetën që kam borë, është i knaqë me mua për jo. Kur je i ri akoma, thu, a janë të knaqë prindrit me mu? Jam si në shkolla ashtu siç duhet? Jam njëta ashtu siç duhet? Jam i sjellshëm ashtu siç duhet? Jam i edukuar ashtu siç duhet? Që prindrit krenohen me mu? Apo thojnë mirë për fëmijën që na erdhi në jetë? Imagjino tani ky raport është i besimtarit dhe i besimtarës sinqert me të madhin Zot. A është i kënaq Zoti me mua? Unë tregoj ti formulën më e kuptuar sot. A pse mund të kuptohet kjo që në këtë botë? Po. Shkoj babës edhe nanës. Edhe thuj. Ja ta kuptosh ti pe kofti madhi Zot që je në xhami sot. Thjesht, formulë thjesht fare e kupton çdo kush. Qofse të ka bekuar i madhi Zot i ke akoma gjallë. Edhe i thuj ti drejt për drejt, pa e kujvok. Jeni të kënaqshëm me mua apo jo? Qofse prindrit thojnë po. Shumë të kënaqshëm jemi, nuk ka fëmijë si ty, a është i kënaqë Zoti gjithësisë me ty? Drejt. I shofshim fale ka shpjeguar Muhammed Mustafa i Nadit, tha kënaqësia e Zotit ke robi është kur i ka prindrit të kënaqshëm atë. Hidhrimi i Zotit ke robi është kur prindrit janë të kënaqshëm atë. Ja sot kur dalësh nga xhumaja shkojmë, qofse të ka bekuar i madhi Zot dhe i ke. Qofse si ke ka prap, shkoj atje ke varri, boj dua. Lutu për të shumë, dhe kudo që je, dhe namaz, gjithande ipsa ta ka në emrin e ti, ti shkoj shpirti se vapi. Po themi kur i ke gjallë mund ta marrësh vesh. Dhe ti thush. Sepse ka disa që justifikojnë si kam gjallë prindrit, me thon drejt. Jo, i thotë kam ignorant. Si të përdori laptopin? Tjetri thotë, "A, papa im s'doli gjë në jetë, s'ka vlerë." Thuaj tjetri thon se pinë i gota, jo s'pa vlerë. Të gjitha me mashtruti vetën se si Zotit i respektosh. Sepse s'ke arrit dot vlerën që të kërkon i madhi Zot, nxjerr sebebe hasha lillah, duke gjikuar dhe prindin ton sikur ti re nga qielli pas i problem. Kjo është me mashtru veten, kjo është kot. Ti shko dhe thuaj o djalë i ri që të bekoft i madhi Zot apo vajzë re dhe thuaj do të kuptosh i Zoti është i kënaqur me ty apo jo, thuaj a prindrit drejt. Je i kënaqur? Ai thot jo. Zoti është i hidhur. E çfarë më bëu atëherë? E thjesh pra poshtë. I thu pash të madhin Allah. Drejt. Pash të madhin Zot, ma boni Allah në qofë se unë ju kam mërzit me gjitha. Dhe s'ka prind, sa doj që ti kesh mërzit ti që s'ta bëjnë Allah. Sa të sojnë ato halal e ke birë, u knaj Zotim e ty.